Ashtu siç më herët ishte njoftuar dhe nga presidenca e Kosovës, kryetarja e shtetit Vjosa Osmani do të qëndrojë 2 ditë në Shqipëri përgjatë datave 4 dhe 5 shtator. Do të jetë pikërisht presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj, i cili do ta presë me ftesën e tij homologën një vizitë shtetërore përgjatë këtyre 2 ditëve. Disa nga detajet e cilat janë njoftuar nga presidenca e Shqipërisë zbardhen agjendën e presidentes Osmani gjatë kësaj vizite, e cila zhvillohet në një moment rëndësishëm për dy shtetet tona, por edhe për të ardhmen e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Me datën 4 shtator do të jetë ceremonia zyrtare mirëseardhjes në institucionin e presidentit të Republikës së Shqipërisë. E teksa më pas do të vijohet me takimin mes dy presidenteve dhe më pas takimin e zgjeruar mes delegacioneve. Ndërsa në intervalin kohor 11:40-12:05 minuta, të posë njëjtës datë do të mbahet edhe konferenca për shtypë e dy presidenteve. Po ashtu mësohet se përgjatë qëndrimit në vendin ton, presidenti Vjosa Osmani ka parashikuar të takimet e tjera të nivelit të lartë, por megjithatë emrat mbetën ende të panjohur deri në një moment të dytë.